studio, po ja të kemi drejt për drejt për sëri një dit pas rafshimit të Prestige Resort. Një koment tuajnë pas kësaj, ju luta. Shë duke i plotësish si një si vendosje e minave të kë themelet e shtetit të së drejtës dhe shtetit ligjor, dhe pa diskutim ishte një akt që shkatroj. Pra tani nuk kam dilema, është e qartë që shkatroj sigurin juridike dhe ngjall pasiguri tek investitorët, por pa diskutim që bashkë me këtë ishte një gur ku tentohet që kryeministri të jo vetëm që usoll si despot, po tenton të nëpërmjet kësaj të vendosë gurin e parë themelit të një regjimi të plotë, kështu që reagimi duhet të jetë i madh, duhet të jetë i jashtëzakonshëm dhe duhet të jetë në proporcion me aktin. Pra fakti që kryeministri e bën këtë ndaj një po themi grupi mediatik ndër më të fuqishmit edhe ndër më të besueshmit në vend, imagjinoni se si është sjellja e kësaj administrate dhe këtij kryeministri pastaj në qytetarët normalshëm në këtë vend, me biznese të cilët nuk kanë zë për të folur, me njerëz të cilët nuk kanë mundësi për të përballur me këtë dhe në mënyrë të përditshme ndodhin këto në Shqipëri në nivelin bazik kur e guxon dhe e çon deri në nivelin e kërcënimit të drejtpërdrejtë të medias vetëm për inat personal, duke e parë gjithë Shqipëria dhe pa diskutim edhe gjithë partnerët ndërkombëtar ditën për diell vetëm për kënaqësinë e një spektakli të shëmtuar që mund të japi në një gzim momental, sikur kush e di çfarë ka bërë kryeministri, pa diskutim që bën aktin e rënd. Ashtu siç jam i bindur që për qytetarët shqiptar, për fat keq, do të jetë një prej një barr tjetër financiare, sepse një akt i tillë kryer komplet në palishmëri ndaj një biznesi i cili është me leje të rregull të dhënë po nga ky kryeministër, pa diskutim që do t'i kushtojë xhepave të qytetarëve shqiptarë. Mos harroni që Shqipëria nëpër arbitrazhe ka humbur qindra miliona euro vetëm për shkak të prepotencës kryeministrit në sjellje dhe sjelljes prej një kalamani ordiner. Zoti Saliani, ju thatë se kjo situatë shfaq pasiguri tek investitorët. Në fakt, ato duhet të qëndrojë pak. Ka një trëmbje, një stepje, tek ata tani çfarë klime krijohet, po kështu edhe për gjithë ata të rinj, të cilët duan të jetojnë këtu në Shqipëri, në vendin e tyre, për të mos parë alternativa tjera jashtë vendit. Që do më po themi, duke ju kërkuar ndjesë në sensin e se kanë rëndësinë e tyre të gjithë edhe biznesmenët edhe jetesa e përditshme që qytetarët në raport me qeverisjen, por ky është një akt shumë i rëndë i cili cënon themelet e demokracisë. Pra, është një akt që do t'i imponojë me forcë vullnetin e një personi vetëm, duke nuk kanë arritur të bëjnë edhe mbretër edhe despot fuqishëm këtë që fjala e tyre të jetë ligj. Për rradhë ka ndodhur, ky thotë që fjala ime është ligj. Pra fakti që ky do që ta kthej në shtet personal, pra plotësisht sigurisht pronari e Shqipërisë, ku ky përcakton kush është i pasuri, kush është i varfri, ky përcakton se kush është me tituj dhe me dekorata, ky përcakton se kush duhet të jetë skllavi, kush duhet të jetë shërbysi, kush duhet të jetë ai që duhet përfitojë, bën ngjarjen e rëndë, sepse e vendos Shqipërinë në kushtet ku i vetmi reagim duhet të jetë reagimi qytetar i fortë për ta shkundur me themel komplet dhe për të ndryshuar regjimin. Jemi në këto kushte dhe kur jemi në kushtet kur është kapur e gjitha, nuk bëhet më fjalë tani që të ketë, pra ky është akti i cili vendos vulën, por nuk bëhet fjalë, ne kemi diskutuar që të ketë siguri juridike për bizneset, që të ketë mundësi për të punuar në mënyrë të ndershme në këtë vend, për të konkuruar në mënyrë të ndershme, për të pasur mundësi që nëpërmjet inovacionit, nëpërmjet punës, nëpërmjet sakrificës të ecë përpara, nuk të lejon qeveria, sepse do që të mbaj 5 oligarkët e vetë, të cilët pa diskutim i kanë në thesin e vetë dhe ndajnë gjithçka me ta, dhe ata vetë nuk është se janë njerëz që janë pronar të drejtë për drejtë. Pronari real i Shqipërisë sot edhe me aktin që kreu, dje është drejt për drejt e dirama, dhe a i nuk intereson asë drejta, asë digji, asë kushtetuta, nuk intereson të imponohet, po themi, një drejtësie forcës, si shta presidenti Gjerman në parlament atë ditë, pra e drejta tjetë e forta, dhe jo e forta të imponohet me dhunë. Jemi në këto kushte dhe pa diskutim pasaj që të gjithë elementot që janë përsëritur dhe janë thënë, të një objekti që është me leje ndërtimi, të një objekti në cilin kryeministri, ministrat krenoheshin deri dje, një objekti cili nuk ka në një emergjensë për të shkatruar ditën para se të jepet vendimi i gjykatës, sepse nuk ka aty asë zënë i aftësirave publike, nuk ka aty në një blokim,
është thjesht një akmarrje personale dhe bërë me nxitim të madh, tipike sjellje e kriminale e bandave mafioze, por pa diskutim bandat kanë edhe disa norma më shumë. Do doja edhe një komentuar zoti Saliani mbi reagimin e zotit Rama.